Unë kam nevojë një maqinë të enëve dhe një maqinë për me la tesha. Maqinë tesha dhe t'enëve? Po. Nuk i ki asnjënën? Jo, edhe fshin strujës. Qysh po jetoni? Po, po na më të dikon. Hmm? Që me po, me social. Me social. Me kan jeton këtu Nurtene? Me burrin, me më thjam. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në Coroticë, komuna e Preshevës. Kemi ardhur me e vizitu një familje katër anëtarëshe. Po shkojmë na pja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me harru. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Si je? A je mirë? Qa po ban? Mirë, të jo. Mirë, faleminderit. Kena dalë me ju vizitu pak. Po. Qysh e ki emnin? Nurtene Veseli. Nurtene Veseli. Po. Sa vjet i ki? 43. 43. Po. Me kan jeton këtu Nurtene? Me burrin, e me fëmija, po s'jam për moment. Burrin edhe fëmijën. Çfarë moshe kanë fëmija? Po, njëni ka 14 vjet, Aha. qetri ka 9 vjet. 9 vjet. Janë tu shku në shkollë? Po. Po. Burri, asht tu punu diçka? Jo, e s'po më. Jo, pse, asht smu diçka? Po, prej zemrës, qështu. Prej zemrës. Se korona njëjtë. A ti e smuta? Apo? Qysh po jetoni? Po, po na më të dikon. Hmm? Që me po, me social. Me social. Apo merrni diçka që jeni smuta veç social kështu? Jo, veç social me murmi. Aha. Për momentin që na bin dikush ndihma. Po. Qështu. Ilaçe apo përdorni ilaçe? Po. Po. Apo janë shtrejt, apo keni mi ble, ajo? Po, po janë shtrejt, po të dikon, shumë e bo me social. Aha. Apo ju ndihmon dikush, apo vjen me vizitu? Po, vjen, vjen që ta të Preshevës, qështu. Aha, kush ja ka bo shpinë? Na ka marrë një shoqatë e Coroticës. Apo? Kur? Moti na ka marrë. Zoti ju shpërbleft. Amin, faleminderit. Me i dare, apo keni me hangër me pi? Deri dikon. Deri dikon. Apo mund është me përgatit është ma... Valla, me menze. Me menze. Hmm. E për çka keni nevojë ma shumë jo? Po valla, unë kam nevojë një maqinë të enëve dhe një maqinë për me la tesha. Maqinë tesha dhe t'enëve? Po. Nuk i ki asnjënën? Jo, edhe fshin strujës. Do me thonë pi lan me dorë teshat, edhe enët. E kam ma një, është e keqe, ma ato nuk bojnë, dy mu kanë prish, qështu. Po. Burri qysh e ka emrin burri? Hamit. Hamit, sa vjet i ka ai? I ka kë 53. 53. Po. Dru për dimër a keni bo? A që tu shit? A i keni ble a ju ka pru dikush? Jo, jo, qështu nëpër kohë të ftimo. Apo? Po. A, Zoti ju nimoftë. A mund qëto me na qelë? Po, faleminderit. Qëto janë 300 euro e keni prej mërgimtarëve janë. Zoti ju shpërbleft. Amin. Tame inshallah. Edhe me hangër me pit keni ble. Faleminderit shumë. A di numrin e telefonit përmensh? Të kuna? T'juvin. Po. A e thu? 062 062 96 96 77 417 77 417 Po. Okej. Edhe hymja është plus 381. Po. Në rregull. Inshallah s'kena me ju harru. Faleminderit shumë. Zoti ju nimoftë e ju shëroftë. Faleminderit shumë edhe për juve. Amin. Zoti ju shpërbleft. Amin. A po hin mrena kallzoja pak gjendjen qysh e keni? Unë t'i afroj ushqime direkt. Ani? Okej. Hajt katore.